Pikshumica është e mirë, ëh? Pa ti ke bërë gjiro për 6 orë, 2000 lekë vjetë. Gjiro, gjiro, jo fitim. Gjiro, gjiro, se fitim. Ajo është kërë shqipë të bërë. Ka rrasë që nuk qëtë. Këtë 25 që majhë në biznes dhe këtë arrisht në ditën. Në ditën që që bërë. Që bërë 2000 lekë gjiro në ditë. Do të ambyllë. Jo do i, po do të ambyllë. Se në qërë do të ambyllë. Ne që nga bombardua në gjoba njëherë. Vështem, no? Oh! Me situacion pak mua me tatime, përse ma vë gjobën do t'jë? Që më thomë, pëse da vë gjobën? Do hidhësh në kjellë të shtatë dhe t'a paguar, se është futur sistem. Në sjaro. Në sjaro pëse më vë gjobën. Kjo është modeli qeverisës? Ne, nuk e ti. Këtë qeveri kemi sot. Do t'a shporim një ore më pare. Ku është sa? Qeveri taksave t'larta? Të taksidarve që vini vendosin gjoba të drejta? Ja, pra kjo është e keqa. Të qimi të artë energjis e të pensionat munguar e për jo. Si tuhet në? Pa të do nga e keqa, do të temë që qyrë dhe që i kam. Dhe shumë dhe që i kam. Dhe shumë kjo është viti më i keq? Shumë më i keq. Gjithë 30 viteve, 25 viteve që merrni me tregti? Që është më i keq? Të themi të shqip fjalla jo në veshtë të Zotit, se të dyshës kemi që farëtemi më. Fjalla jo në votën. Vota do në bëjë ndryshime. I shala. Asë bërë është presor. A i në pashë. Se gëllohë? Se gëllohë. Se vë shkëmë punën? Punën ja, porin. Porin? A ke shqit një qësët? Pra është ora 1 dhe ti ke shqit vetëm i parë atletën. Qa që një kanë atletën? 1.000 lekë. Pra 10.000 lekë vjetra ke shqit, pra gjiro jo të sot është 10.000 lekë vjetra. Sa ko ke në trekë? Sa vite ke në trekë? Pra kemi, më babani im ka rrët 15 vite. Ky është vitin normal apo ka pas dhe vitin më të qia së gërë? Çdo vit që po vjen më poshtë po bie. Pra ky është viti më i keq. Në 15 vite tregti që ju bëni, që keni biznes, ky është viti më i keq. Çdo vit më poshtë. Taksa rriton çdo ditë më shumë. Puna bie çdo ditë më poshtë. Çmimi i energjisë vazhdon të rritet. Gjithë rritet. Po tash që janë festat, nuk blejnë asnjëherë, nuk ka asnjë lloj ndryshimi. Ka popullsi, ja. Jo për shkollë vet. Ka njerëz. Ska njerëz. Ska njerëz. Siç po ikin gjithë do ikin edhe. Po kanë ikse s'kan punë. S'ka punë. S'ka punë. Momenti që do marrim drejtimin në punëve, do jemi vetëm dhe vetëm në krah biznesit. Taksa ulta, çmimi i energjisë ulet, pa TVSH, pa tatim fitim, për çdo biznes që bën xhiro deri në 140.000 dollarë në vit. Do paguash vetëm 0.5% xhiros. Bone 20 milion lekë xhiro në vit. Do paguash 40.000 lekë vjetra. Kaç dhe detyrimi yt? Pjesën tjetër çfarë do fitosh, do ta shpëndash mëna familjes tënde, të rrisësh me qenën tënde. Dhe të pagush rrogat atyre punojse që ti ke këtu. Çmimi i energjisë ka për të ulë deri në masën 40%. Në varësi të llojit biznesit, çmimi që do ulet do lëvizë nga 20, nga minus 20% deri minus 40%. Është vetëm mënyrë për të ardhur ditë biznesit. Pa presim, apo kur do vi kjo ditë? Kjo ditë do vi kur gjithë ne me votë lirë dhe ndershme, i themi miropashim ti kryeministri i cili mendon vetëm për oborrin e tij dhe për shokët e tij. Ti kryeministri që nuk e vret mendin që ti ke shit vetëm i pal put sot 10.000 lekë vjetra. Po që kryeministri i cili e vret mendje si të shpërndaj vitin e ardhshëm 150 milion dollar për 12 veta. Ju do jeni më të fuqishëm, ju do paguni më shumë rroga për punojës të juaj, ju do jeni më të mirëshën, ju gjithë do konsumoni. Dhe nuk do mendoni që ta lini vendin, po do mendoni që të punoni këtu dhe të ofroni më shumë në vendin tuaj. Shumë shpejt gjërat ka përndryshuar. Rezistoni se shumë shpejt gjërat do ndryshojnë dhe ju do keni mundësinë të zhvilloheni me aftësitë juaja që keni. Kush është i zotit mbi atë treg? Jo ta pengoj shteti dhe Zotin. Dhe ta detyrohet drejt falimit timit. Faleminderit. Gëzuar festat. Gëzuar nuk shumë vjet. Gëzuar. Pra keni ul, keni ul shikur po. Keni ul shikur se nuk kishit shikur. Po pyesa për gjysmim. Keni përgjysmuar dhe çete prapë kushitet? Prap njerëzit do të thënë nga që s'kan të ardhurë, ua janë shumë shtrenjt. Bash. Edhe se ne nuk i pretendojmë vetë që ta ulim me tregtar, po. Biznesi do të mbështet maksimalisht. Një biznes i lënë në mëshirë të fatit është një vend i cili tradhtohet për ish. Shumë shpejt gjëra do të ndryshojnë. Faleminderit. Mirupafshim. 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 Si e ka lëvë? Mirë. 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 Edhe bukën do. Edhe bukën, po pse? Bën njerëz të bukën vetë në shtëpi tash më çfarë bën? E lërgoi njerëz, s'ka njerëz. Ka nik njerëz, do? Po sa ka rajë rrasumë ditë më parë?
Gjusë për gjusë shqitje bukës. Në thëmë pasi që ka përgjusë mu praktikisht popullata e kësë zonë. Pra ti në 6 vite që janë qeveri këta, të kanë morë 3 milion të vetëm shtesë ka energjia elektrike. Vetëm fatura energjisë. Po taksat lokale si kanë bërë? Po taksat e tabelës, taksat e pastrimit, o si i kemë? Ta e paguim kësët e taksat e tabelës. Të keni meritë edhe. Shu të dëme nga tërbeti, keni pas shu që zonit? Ja, ta themi jemi mirë. Shumë më ma keqë. Po keni tërmetin tjetër që është tërmetin ekonomik, që që garlon në gjirë, që është tërmetin e i forë. Kur vunë biznesi që shetë bukën, imaginoni biznesit e tjere që shesin produkt e tjere. Ne e kemi qartë, program më në shumë i thjeshtë, rritë e kufirë në biznesit vogël, kush biznes bënderi në 120.000 dolar gjirë në vit, është patë të vëshët, është patë atim fitim, është patë atim tardër, do pagush vetëm 0.5% gjirës. Ta thëm dryshe, do bësh 50 milion lek gjirë në vit, 250 milion lek do pagush zëtri dhe kaqë. Po shduke fshatrat, po thot Fredi fshatrat e Rogozhinës, e bashkisë Rogozhinë, sepse njerëzit nuk kanë punë, nuk kanë të ardhura, nuk kanë mundësi, dhe qëfar do bëjnë shkretët, si çdo kush, do mundohet të japi zgjidhje për familjen e vetë dhe marrë narratin lërgë Shqipërisë. Kjo gjë do të marrë fund. Jo të vinë të sotë në bërnepër shohen, bashkë me kolegët po hecën, dhe nuk përshohen njerëz rrugëve të Rogozhinës. Jo njerëzit hecin, jo më njerëz me qese Shqipërinë. Po kur thu ti që e biznesi bugu si shet, mali bazë le themi, është produkt bazë, pa bugu njeriu nuk dihet dot, nuk e brys dot ditën, kur është përgjysmë gjirë këtu është diçka të mashme. Njerëzit do të marrin njerëz. Keni bukë ftohtë fotit na mbojnë gjysmë. Jemi vetëm një orë nga metropoli i Shqipërisë. Keni bukë ftohtë që ta marrim me gjysmë çmime ato që kanë tepruar nga dje. Sot, ëh, a kupton? Sot. Qëndroni fort se pa kohë. Na duhet dhe gjërat kanë për të ndryshuar. Me krah të lehtë dhe gëzuar festat. Gëzuar, shumë mirë. Gëzuar, gëzuar, gëzuar. Si po shkem punat? Ai, më çaj. Dobë. Çaj, si është situata? Shumë dobët. Po ka shitje? S'ka shitje fare. S'ka punë fare. Po krahasu me vitin e kaluar, si është? Shumë dobët. Si është përgjysmuar, është dekarat e herë. Shumë ka 5 fishi. 5 herë ka krahasu me një vit më parë. Nuk ka konsum, nuk ka. Fare, fare. Sa xhiro keni bërë sot? Unë sot s'kam bërë për 100.000 lekë akoma. Gjithë këtë mini market këtu, asë 100.000 lekë gjyre. Pare. Biznesi duhet në bështet maksimalisht, ullje taksa është drastike, rritjet ku firit biznesit vogën në 120.000 dolar gjyre vjetore, patë të vëshë, patë atin fitim, thjesht 0.5% gjyres, asë më pak dhe asë më shumë. Dhe ullje çmimit energjisë dhe në masën 20%. Kjo është paket që nuk e kemi shpik ne, kjo është paket që e ka implementu çdo vendi botës që i do të zhvilloj ekonominë e vendit ti. Dhe biznesi vogël dhe i mesëm duhet mbështet maksimalisht. 99% e bizneseve në Shqipëri janë biznese si punojnë të vogla dhe të mesme. Po s'u mbështetët ju, Shqipëria, çdo ekonomi vdes ekzistuarit. Zonën e falenderojmë, punë të mbarë dhe shpresojmë që situata të përmirësohet sa më shpejt. Mirupafshim. Ja kalofshi. Mirupafshim. Mirupafshim.